Shikues nderuar të televizionit të tërë shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje këtu nga Malësia Madhe. Uroj të jeni mirë me shëndet dhe me punë të përditshme. Është rendon që përmes raporteve dhe kronikave të ndryshme në media, opinioni i gjerë të njihet me aktualitetet kryesore të ditës, apo për ndonjë periudhë tjetër kohore, andaj edhe unë tentoj që përmes përmbajtjeve të tilla të përfshij sa më shumë informacione dhe ngjarje që kanë të bëjnë me interesin e përgjithshëm. Është rëndom që të mos kejtë gjdo herë ngjarje aktuale të cilat meritojnë të përfshihen në ndonjë kronik televizive apo të ndonjë forme tjetër gazetareske, por gjithherë ka dukuri dhe fenomene të cilat duhet përfshir në punën e njerëzve në media, në veçanti për ju bashkëvendas të dashur të cilat të jetoni dhe punoni larg vendlindjes në mërgim. Si që dini edhe ju vetë në këto hapësira nuk kanë të një ngjarje të theksuar, sidomos e jonat e mirë nga ato që janë pritjet e opinionit të këtushëm shqiptarë. Politikë bërësit janë më së shumë të aktiv, kryesisht në periudhën e fushatave parazgjedhore, në atë kohë kur kërkojnë do një vot më shumë, kurse pas kësaj, aktivitetet e tyre janë shumë më të rralla, sidomos ato që do të ishin në interes më të gjerë të banorve, për nevojat dhe kërkesat e tyre. E si që dini edhe ju vetë ato nuk janë as pak të vogla, por dita ditës gjithnjë më të mëdha. Situata e këtill ka ndikuar që banorët të jenë gjithnjë më pak optimist për ndonjët e ardhme më të mirë në këto hapësira. Edhe pse janë bërë ndryshimet e mëdha nga koha e rënjes së sistemit komunist, në veçanti në mënyrë të jetuarit dhe të organizimit të përgjithshëm të shoqërisë. Situata aktuale nuk është as pak e lakmueshme. Numri të papunëve është gjithnjë më i madh, gjë që për një tref siç është Malësia, kjo dukuri ka pasojë të mëdha në gjendjen e përgjithshme sociale, sidomos për të rinjtë. Mosmundësia për të punuar është ndër problemet kryesore në këto hapësira dhe me ndikim afatgjat për banorët. Dihet se çfarë pasojash ka shkaktuar kjo dukuri nga ngjecia në zhvillimin e dur të fshatrave tona edhe në të kaluarën. Por në kohrat e reja kemi shpresuar se do të ndryshojë gjendja dhe më në fund me hapjen e vendeve të reja të punës do të zbutet ky problem. Andaj mungesa e qeverisë së plot lokale është me pasoja çdo ditë e më të mëdha, kurse njëra prej tyre është papunësia gjithnjë e më e madhe. Çdo vonesë në këtë drejtim shkakton mosknasi dhe zvoglon besimin për një të ardhme më të mirë. Hapja e vendeve të reja të punës për të rinjtë, për ata që duan të vazhdojnë jetën në këto hapësira, është ndër kushtet kryesore që të punojnë dhe të krijojnë familjen, duke krijuar para kushtet e duhura si çdo kund në botën e qytetruar. Të shpresojmë se do të realizohen kërkesat dhe dëshirat, por njëkohësisht edhe premtimet e atyre që flasin në emër të votës, në emër të besimit që ua japin qytetarët. Të shpresojmë se marrëveshjet e nënshkruara për jetësimin e idesë për një vetë qeverisje të plot lokale do të realizohen sa më parë në mënyrë që pushteti vendor të mund të organizojë dhe të planifikojë jetën e përditshme në interes të banorëve në territorin e kësaj komune. Në këtë raport duhet të veçoj edhe një ngjarje e cila për fat të keq po përsëritet mjaft shpesh në treven e Malësisë. Fjala është për gjendjen lidhur me tokën në Vuksan Lekaj përreth shtëpisë mortore, dhe cila vite më radh ka shkaktuar paknësi mes banorëve të Malësisë, pasi shteti ja kishte shitur një pronari malazes. Edhe pse banorët e vendas kanë tentuar disa herë të rrethojnë, shërbimet e inspeksionit nga Podgorica e kanë rrënumar gjithnjë gardin rrethues. Vllazëria e Vuksan Lekave kërkoni gjithnjë që ajo të kthehet pronarve të më pashëm si pronë e vllazërisë, por deri më tani kjo nuk është realizuar. Sjedhja e këtij nga ana organeve të inspektimit nga Podgorica ka shkaktuar gjithnjë paknësi tek banorët, duke tensionuar situatën. Banorët pohojnë që gjithnjë sa e duhet të vijë në shërbim të nevojave për banorët e këtushëm të Malësisë dhe insistojnë nga organet gjyqësore ku është duke u zhvilluar ky proces që kjo çështje të përfundoj sa më parë. Kuptohet, duke kryqur ekspertët e fushave të ndryshme të arsimuar në qendra të shumta universitare, këtu shikues ndëruar dhe i përmbydhi këtë raport, duke përshëndetur edhe një herë kudo që ndodhen, ju uroj gjithë të mirat për televizionin e shqiptarëve të Amerikës nga Malësia Madhe, Diana Dukaj.